Ja, ja si do të kishte mësu Alba. Shiko pak, shiko pak. Shiko pak. Ja, ja. E kam qef me të gjithëve të t'ja them. Çfarë bëre mbrëm? Më shif mu në sy kur të flas unë ty. Ndom. Çfarë bëre mbrëm? Më kujtu pjesa që jam në nominim, edhe që mund dal të hënën, do më ngelesh të peng pa me ja thënë. Besoj e keni pa, që ai jep gojës shumë me ngacmime gjëra, është loja ti, okej, unë nuk ndikohem fare. Pse po rren, oj Alba? I bëri një dramë të panevojshme. Jo, mos më prek, mos prek. Çfarë bëre mbrëm? Me këtë kaos do të bëre kusha në smi. Çfarë bëre mbrëm? Do të shfrytëzoj menjen këtu, jo trupin dhe formën. Mos prek. Çfarë bëre mbrëm? Viktimizohu tani pak. Jo, s'ka dalësh për jashtë këtu mua do më japësh përgjigje. Por unë nuk do merrem me të. Bërtiste, ulëriste, ua, ua. Qa duket ty vetja? I jep gojësh më shumë se ç'duhet, tolerojmë, pastaj shkon edhe jep edhe syve më shumë se ç'duhet. Nëse shikojmë syt janë për të parë, unë personalisht nuk e bëj atë lloj gjëje. Më duk shumë e tepërt për t'u evidentuar. Plus edhe e dyta që je burri dashurum edhe burri martum. Ke gjatë gjithë kohës, që do gjatë gjithë kohës me marrë vëmendjen. Thjesht ndjej keqardhje, me thënë drejtën. Roni, a muj me dit bukën dje, a u kone jotja, a u kone Albës? A e din kush ta kam shef? Ky e më shefi, Andueli. Ky këtu. Ky Garfieldi. Po, aja burja e specave. Që është e njëjta gjë si puna edhe atij zotnis, Albës mashkull, nga këta persona unë çfarë pres? Ti je njeri që që dëmt. Me të kryu në dy tëna punt, në ma mshefti mu bukën me më penalizu nëse ki problem me Albën, ti për mu je karakteri ma i dëmt në këtë shtëpi. Jo, justifiku, nuk kërkoj falje. Përse për këtë bukës që e ky zotnia, ky vllai jot, ky shoku jot, djali i tezës, nëse unë do dija që ishte jotja, kur në botë nuk do bëja. Edhe mos me di që është s'është e jam, ja, në moment që të ja kem shef Albës dije që dy të kena ma pak bukë, se unë nuk e la Albën pa hangër. Lashko? Për besë ka respektu edhe. U be lëm shtëpia, nuk e di pse. Po ta ketë bërë që e ka fshehur, e ka bërë shumë tani. Jo, jo, o. Elinora pak e çuditshme sot. Si gjithmonë ka i herë, po. Besoj se armikut më të madh nuk i ndalohet ushqimi. It's go, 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 go.